Kundërshtimi i madh i partive opozitare për formimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe shënimin e vijës kufitare me malin e zi, ka bërë që këto dy çështje të mbesin në status quo. Ndonë si janë bërë 4 muaj kur gjykata kushtetuese ka publikuar verdiktin për çështjen e asociacionit, asnjë lëvizje nuk është bërë nga ana e qeverisë së Kosovës në këtë drejtim. Ndërkohë për çështjen e demarkacionit, kryeministri Mustafa ka deklaruar se kjo marrëveshje nuk do të procedohet për ratifikim në kuvend, përsa kohë që nuk ka një pajtueshmëri me spektrin politik. Vonesën e themelimit të asociacionit, këshilltari kryeministit Mustafa Fatan Abdullahu e ndërlidh me rrethanat e krijuara në Kosovë, por edhe me zgjedhjet në Serbi. Nuk ka diçka konkrete në këtë drejtim. Sikundër e dini, çështja është e rëndësishme dhe ndjeshme, dhe gjithsesi as pak e lehtë. Në javët dhe muajt në vim, priten lëvizje konkrete në këtë drejtim. Abdullahu ka bërë me dije se statuti ende nuk ka filluar të hartohet, separi sipas tij do të krijohet një grup i ekspertëve vendore ndërkombëtar, i cili do të marrë në shqyrtim faktoret relevante, sidomos vërejtjet e kushtetueses, dhe më pas të filloj konkretizimin në këtë akt juridik. Sa i përket këtyre çështjeve, në opozitë thonë se asociacioni nuk duhet të themelohet fare, ndërsa për çështjen e demarkacionit, thonë se duhet të krijohet një komision me ekspert vendor. Deputeti i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Bali Muharremaj, i bën apel qeverisë të mos procedoj as me asociacionin dhe as me demarkacionin në versionet aktuale. Procedimi në këtë formë sipas tij do të prodhonte edhe më shumë tensione dhe mund të çonte në destabilizimin e gjendjes. Për neve nuk është problem kushtetues, edhe besoj që nuk do të formohet asociacioni komunal. Ne jemi për një asociacion, domethënë çu që kanë shqiptarët, po jo një asociacion ta ketë parlamentin e vet, ta ketë planifikimin hapësinor dhe shumë kompetenca të tjera, ta ketë flamurin, ta ketë hymnin për arsye se me këto pika vetvetë ju formohet një shtet marrë në Kosovës. Muharrem më shprehet i bindur se nëse çështja e demarkacionit shkon në kuvendin e Kosovës, ajo do të dështojë sepse deputetët nuk do ta votojnë.